الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين E falendrojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe shumë selame me të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar vëllezër dhe motra, po takohemi me porosinë e radhës në kuadër të serialeve tona Mos o pikllop, mos qesh jetës. Porosia e sodit është njeriu dhe momenti i tij. Çdo njeri prej neve ka momentet e ti, gjatë jetës së ti, në të cilat kalon në për momentet e ndryshme. Ndonjëherë kalon në për momentet të këndshme, ndonjëherë kalon në për momentet të hidhura. Mirë po, sikur ato momentet e këndshme, që njeri unë e bëjnë të lumtur, e bëjnë të gëzuar, po edhe ato momentet e hidhura që njeri unë e bëjnë të pikluar, e të brëngosur, e të zhgënjym, e të lodhur, janë momente që janë momente të qastit. Dhe ato kalojnë. Dhe mbetet vetëm kujtesa. Mbetet ose kujtesa e mirë, apo ajo kujtesa e hidhur. Nëse ne kishim me pyet një njeri, i cili është në moshën 70 vjeqare parafërsisht, dhe e kanë kaplu dhe e kanë godit smundjet, sikur këti njeri u do t'ja bënim pyetjen, a ke qenë në njëherë mirë dhe shëndash, këj njeri me plët zhgënjim, gjatë këtyre momenteve të hidhura, do të përgjigjej, asë njëherë nuk kam qenë mirë. Pse? Nga se momenti të cilin e përjeton njëriu, ja jep një shije jo të mirë, nga se është i rëthum dhe i prekum me smundje. Në të kundërten, sa po të bëhet mirë kë njëri, kur keme e pytë, si po ndjeshtot i lumëtur, dhe më thonë, kemi të bëjmë me njëriun dhe momentin e ti, e që jo detyrimisht, momentin të cilin e përjeton njëriu, aj e përcjell vazhdimisht në gjatë jetës ti. Kur jemi të kjo porosi njëriu dhe momenti i ti, me vije në hatër një hadith madhështor i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thot, kjo hadith i bukur, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nari yawm al-qiyama. فيصبغ في جهنم صبغة ثم يقال يا ابن آدم هل رأيت خيرا قط هل مر بك نعيم قط فيقول لا والله يا ربي دجاني تندروا على رزر الموت ركت حديث ماذا شطور نيسر نديت أنك يا ميتت أسيلين نيريون مت لومتر نغا دنيايا إتسيلي أشت بري بانور وزيارة جهنمت Njeriu i cili ka qenë më i lumtur në jetën e botës, në dunjë. Ditën e Kiametit dhe i bëhet me dije se ky është prej banorëve të zjarrit. Në momentin kur e zhytin vetëm herën e parë, vetëm një zhytje në zjarrin e xhehenemit, i thuhet, i thojnë me lajt këtij njeriu, i cili në dunjë ka qenë njeriu më i lumtur. O i biri Ademit, a ke pa ndonjëherë me syrin tënd hajër? A ke qenë ndonjëherë i lumtur në jetën tënde? Dëgjoni me vëmendje, ju të nderuar vëllezër dhe motra. Për kënd po flasim? Po flasim për njeriu më të lumtur në botë. I cili vjen në ditën e Kiametit dhe i bëhet me dije se është prej banorëve të zjarrit të xhenemit. Në momentin e parë të zhytjes në zjarrin e xhenemit, Allahu na rujt. Vetëm një herë të zhyt në zjarrin e xhenemit. E ka përjetuar vetëm për një moment dënimin dhe i thëtsin e zjarit gjehnemit, Allah në mbrojt, ja Rabbi, neve dhe prendrit tanë. I bëhet pytje këti njeri ju. A ke përjetu ndë njëre ti të mirë? A e koni lumë të ndërje në dunja? Thot, la vallahi, ja Rabbi, këtë kur asë njëre s'kom përjetu të mirë. Subhanallah, njeri ju mëj lumë të rinë botë, që e ka pas komoditetin maksimal, të gjitha i ka pas, vetëm në një zhytje në zjarën e gjehnemit, i ka haru të gjitha? La ilaha illallah. Dhe gjeni pjesën e dytë haditit.
وَيُؤْتَى بِأَشَدِّ النَّاسِ بُؤْسًا فِي الدُّنْيَا مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ. Në ditën e kiametit, tani vjen një njeri tjetër, i cili ka qenë njeriu më i vujtur në dunja. Njeriu më i vujtur. Njeriu i cili ka hekur më shumë ti në dunja, e sjellin në ditën e kiametit dhe i bëhet me dije se është prej xhennet live. فَيُصْبَغُ فِي الْجَنَّةِ صَبْغًا. Në momentin e parë, kur zhytet në knatësit dhe shpërblimet e gjennetit, i thuët këti njeri u prej melaqeve, jebëna Adem, hel rëajte buqësën qat, hel më rëbike, shiddetun qat, a ke pa ndë njerë njetën tënde të keqe, a ke kalu ndë njerë për momentet vështira gjatë jetës tënde, la wallahi ya rabbi la, asni herë o zotim, ma më rëbi buqësën qatun, wala rëajtu shiddetun qat, kur s'kam kalu në për momentet vështira, as kur s'kam po ndaj të keqe. Subhanallah. Njëriu i cili ka qenë njëriu më i vuajtur në jetën e kësaj bote. Në momentin e parë, kur ka shiju, vetëm për një qast i ka shiju knatësit dhe lezetet e gjennetit, i ka haru krejt vujtjet e dunjas. Ja Allah, ja Rabbina mënë sa gjennetin neve, për ndërve tanë dhe mbarë muslimanë. Andaj të ndëruar vëzër dhe motra. Njëriu dhe momenti i ti, njeriu dhe i momenti i ti, e lusim Allahun të barak wa ta'ala, që t'jemi prej atë në njerëzve fatlum, që në momentin e parë, kur do t'i shijojmë knatësit dhe bukurit e gjerneteve, do t'i harojmë vujtjet dhe momentet e vështira, në të cilat momente kemi kalu në jetën e kësaj dunjaje, gjithsesi, jeta e kësaj dunjaje karakterizohet me momentet e vështira, me sfida, me sprova, me bela, me fatkeci, po ne i rezistojmë këtyre sprovave, që ta kërkojmë më të madhen, që ta kërkojmë knatësinë e Allahut, që ta kërkojmë dhe ta shpresojmë amshimin e ahiretit. Allahu na mundsof dhe na ta bëf të lehtë një gjë të tillë. Allahu na bëf nasib xhennetin e Firdausit, neve, prindërve tanë dhe mbarë muslimanëve deri në takimin e radhës. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الدنيا وتسرع بي